Edhe aty për me edhe jesë Londrimi është baba momentalisht aty. Big Brother si format është format momental. Aty dhezi njerëz të momentit. Jo Edhe për ata që e bojnë qaty për qaty. Jo njerëz të momentit. Ai format bëhet për me dhez njerëz gjatë momentit 3 mujorshit. Edhe aty për me dhez Londrimi është baba momentalisht aty. Jo, nuk e Momentalisht besoj. Ka dhez Tash tregoj qysh e ka dhez Londrimi. Po, hajde. Londrimi ka pas shumër. Londrimi ka pas aktivitet të vallzu, të bo show, të bo debate. komplekse. Krejt ngjyrat ka qenë Londrimi. Çka i duhet Big Brother, Londrimi ka pas krejt. Tash me nëse flasim realitetin. Tash na nuk mujna me krahasu se ai su koni lindur, ai kur ka lindur që po thotë 96-ën, tash për parsinë e ka njëri. Ma Ajo shumë pa se lidhje që a tha nisi, po nese. Jo. It's okay. Për parsinë e Se ka. pa lidhje, Ardi. Qyre, Pa lidhje çka lojë. bën Se pa rinia? lidhje. Tash kur u zgjedha e mes, ai që atëherë ka lind. Ai mundet me lind që tash, po, ta bën çka? papa ty, kur shkon. Gjenerata Ose s'ta bën papa, Apo nuk po ta Enes, bën papa. Enes, gjenerata Qysh e të re kesh fshin. do ty një personalitet si ti që je, apo Mirë, apo, se vetëm apo. jemi- Del dikush ma mirë sone, qa ka lidhje? Valla në s'besoj. Se jemi nalë vetëm te You dy never know. personazhe tu i Po tash komentu. ajo nuk u kon bash ashtu që shpo thute. Jemi ndalë veç te dy personazhe tu i komentu, Po, e Rogertën edhe vërtet. Lundrimin. Nëse flasim për bujen që boni jashtë, njëna prej personazheve është edhe Eliona, që ka mbledh numër të madh të fansave, tash nëse Eliona. Nëse dikush thot diçka kundër Elionës, kundër vijen fansat në komente, pra ka kriju një lloj fanbase Ka të vet. qenë e preferume, E preferumja është publikut pallë ka e qenë më dyta së në një më shumë rreth. të e preferumja publikut. Veç mos të kesh përdor viktimizimin që Jo. shumë sa ka përdor deri tash, edhe po vazhdon me përdor. Në cilën Po, rreth? shqiptar për doj viktima, Ku ta po pishe. viktimizohet?